Dy dit pas ju paraqit në SPA, ku u njoh me akuzat dhe më pas dorëzoi mandatin, deputeti i Partisë Socialiste Jurgis Qyrbja merret i pandehur. Mëngjesin e kësaj të premteje, tashmë në cilësinë e ish deputeti, Qyrbja u paraqit në prokurorinë e posaçme, i shoqëruar nga avokatja e tij. Yeah. Hetimet për Qyrbën lidhen me periudhën kur ai drejtonte hipotekën e Durrësit dhe dyshimet janë se për qëllime elektorale ai ka favorizuar grupe kriminale, duke shpërndar leje legalizimesh. Mësohet se ish deputeti ka favorizuar Emiliano Shullazin për të përfituar prona në qytetin e Durrësit dhe i gjitha kjo sipas dosjes tashmë të mbyllur është bërë me qëllim. Pasi dëshmoi për 35 minuta në prokurorinë e posaçme, refuzoi të jepte një shpjegim, por interesi të gazetarve ju përgjigj që duhet i drejtohen SPAK-ut për informacione të mëtejshme, duke shtuar se do të paraqitet pranë organit të akuzës sa herë që do ta thërrasin. Drejtoheni në SPAK për informacione të mëtejshme. Ju lutem pak kohën. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit. Faleminderit. Kjo nuk është objekti hetimit dhe ju nuk keni pse ta bëni këtë pyetje. Dhe në përgjithësi partia apo e lart personalisht. Qyrbja dorëzoi mandatin e deputetit me pretendimin se ishte i sëmur dhe se duhet të fokusohej tek shëndeti i tij. Ai hoqi dorë nga mandati 2 ditë pasi SPAK me 8 tetor e mori në pyetje për gati 5 orë. Jurgis Qyrbja ishte e drejt përfundimit të mandatit të dytë si deputet, ndërsa u zgjodh për herë të parë deputet në radhët e Partisë Socialiste në Durrës në vitin 2017, ndërkohë në vitin 2021 u shpalli treti më i votuar në qarkun Durrës.